t'i shëmar mali për ju. O zonë, si që keni rritur, po që keni zbukuruar, mos më thoni që e ka përsheshi me gjelin e detit këto efekt, apo jo? Mirë mbrëma, mirë se erdhët në Why Not për këtë vit të ri, për këtë 2018. Unë jam e bindur që të gjithë kemi kaluar shumë bukur me familjet, me të dashurit, me njerëzit, me shoqërinë për festat e fund vitit, edhe tani është sezoni i ri, tani jemi të frymzuar, tani jemi gati për të qeshura pa fund. Do jemi çdo të shtunë bashkë në orën 22:30, tashmë e dini, ky sezon pret shumë të qeshura, pret shumë argëtim, shumë aventura, shumë talente të reja, shumë personazhe publik, kushdo që të bëhet i famshëm, kushdo që të lejë nam, kushdo ka hapësirën e vet këtu në studion tonë, në Why Not. Megjitha, kushdo që e do publiku, apo jo publik i dashur, se me ju e ka me ju. Unë e di shumë mirë që juve ju ka marrë mali që të lozë një pak me Rozën, apo jo? Dhe lozëm një lojë bashkë, se i kam përgatitur? Oke, për tani se duat i përzgjedh vetë. Kujti bie 10-ta, është e vërteta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Hajde! Hajde zemër, si kemi? Të të putë, se unë isha këshu për të putër. Ciao, Kristina. Si e ti? Kemi të të pakëzimit, por për këtë lojë, na duhet edhe një pjestar tjetër. Dë gjimë do një djallë? Kujti bje 10-ta, është e vërteta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2! Hajde, të të putë edhe ty? Ti duhet të krysesh e pak, normalisht, rrimë kësho. Na duhet pak tavolina. Do kemi tavolinën këtu bashkë me Zilen, të lutë u Agjëgjagja, nësi tavolinën. Êshtë momenti për lojën tonë, loja me publikun këtu në Why Not. Dhe ja ku jemi në lojën tonë me publikun këtu në emisioni Why Not, sa për të nxehur pak, për të karikuar, them që ta fillojmë direkte me lojën, bëhet fjalë loja e alfabetit. Ju besoj e dini alfabetit, normalisht se jemi të shkolluar të vaksinuar të gjithë, po me gjitha dim alfabetin së rrim tërko me telefona në dorë dhe me gjitha me sytë të tastiera. Kështu që unë e di alfabetin me rendë si pas A, B, C, me thonë si pas butonave të telefonit. Kështu që nuk besoj se është e vështirë. Loja funksionon kështu. Unë do them alfabetin, do e fillim nga unë. Do them alfabetin me vete, në bas të një kohë që do në e caktoj regjia, dhe ti do më thuar stop kur do ti. Momenti që ti më thuar stop, unë them shkronjën. Momenti që unë them shkronjën, unë do them një fjalë që fillon me atë shkronjën, ti do thush një fjalë që fillon me atë shkronjën, dhe ti gjeje. Do thush një fjalë që fillon me atë shkronjën. Pa. Nuk është e thëm pa tjetër, si që është ajo loja shtet, qytet, film, nuk ka lidhje. Thjesht e jenë fjalë që filloj me atë shkronjën, objekt, ushi, macën, si macën, macën që po thonim, ndërko që erdi u Agjëgjagja në soli tavolinën, po diskutonim bashkë për macën, deshe një macën që atë gjova, së me shaka. Pra, kemi vetëm 30 sekonda ko për ta bërë këtë lojë, dhe thjesht duhet vazhdojmë, duhet vazhdojmë dhe i sa të bjerë gongu, ra gongu, ku shumë bet, a i duhet ta filloj pasaj alfabetin. Kini kujdes. Oke, fillojmë, ne e përni sinjali një lutë të më regjia. E një, e dy, e tre. A! Stop. D! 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 Divjak! Djep. Dar. D! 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 Dele! Delfin. D! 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 Demi. D! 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 Dritare! Dar. Mund kishe me nduar ndërkoj që ne tonim. Dolap. D! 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 Divan! Der. Dritani. Dritani? Dritani, që është? Ka lidhje dritani? Jo, pri, dorez. Durs. Divjak. Në, vënd, në, ja, ja, për se u dojgje. Frit, frit, frit. Êshtë rata jote tani. Filon nga A i alfabetin. A. Stop. F. F, f, flutur. Eksion. Për të... Kletore. Fiku. F, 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 fetus. Fishek zjarë. Kletore. Në, e tha, u dojgje. U dojgje. Hajde në, në edhe njerë, po, u dojgje. Duar të kite, duar të kite. Në fund keni se cilin nga një dhuratë. Oke, jepi, alfabetin të lutëm. A. Stop! G. Goma. Gomar! Grusht! Grua! Gonxe! Got! Gogol! Gosht! Gom! Kështë e shagot?
E sa gom? Sa qef kam kur i kap në gabim, e kam edhe atë reagimin. Më duket publiku po thotë që fjalën gome ka përmendur djali? E thash të parë. E thash të parë. Okej, okay. Zemër është rada jote të thuash alfabetin. Regjia do na komunikoj deri ku se ne mund të rim këtu deri nesër ta lozim këtë lojën, duke qenë se jemi shumë të lëvruar nga fjalët, e kuptoni. Fillo. A. Stop. G. G. Gjirkase. Gjilper. Gjinkalla. Gjarpër. Gjirapa. Gjegjëz. Gjegjëz. Gjiz. Gjoja. Gjum. Gjall. Gjum. Gjera. E tha shumë. Okej, e kemi dhe një round tjetër? Na komunikoj regjia se sa do vazhdim. Jeti. A. Stop. Dhe. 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 Dhëmb. Dhia. Dhal. Dhëmb. Dhelpa. Dhëmbal. Dhurat. Dhoma. E tha shumë. E tha, okej. E tha, okej. U dojgjë. E kemi kohën edhe për një round të fundit? Se I'm starting to like it. Fillon me alfabet. Stop. Po prit. A. L. L. Letra. Lushnje. L. Dë, dë, dë. Kohë. Jo, jo, laps. Larask. Liber. Luan. Luan. Lepurush. Leshtrydhe. A, vasëm. Shpejt! Shpejt! Limit. Lap. Me sa duke, do me thënë, unë të thoja fjallën time, po e ka fajnë kë. Do me thënë, po gjithë se si, regjia ju lutë më komunikoni, kush fiton? Me që ishte dhe vit i ri dhe kjo është puntata e parë, po më komunikon dhe regjia dhe unë jam shumë dakord, fitoni që të dy. Mund të vazhdoni të uleni. Uajxhaxha, ku e kam uajxhaxhën? Hajde të lutem hiqë tavolinën sepse është momenti që do kemi të ftuarin special. Pritë sepse why not tani do jetë bombastic fantastic. Sa kënaqemi ne këtu në Why Not, me të qeshura pa fund. Është momenti tani për të ftuar personazhin kryesor, për të ftuar një këngëtare që unë e simpatizoj jashtë masë shumë, e kam edhe Mikesh Timen, dhe e kam përzgjedhur sepse unë e quaj atë personazhin e 2018-s. Për mua ajo është këngëtarja më e mirë për 2018-ën. Ky vit është viti i saj. Ftoj në studion e Why Not, Angela Peristerin! Nuk e di, a ka fishkëllyer ndonjëherë publiku për ndonjë të ftuar tjetër përveç së sot? Ka bërë vaki? Jo, mund t'ja kthesh zemër? Ashtu, a? Mund t'ja kthesh? Angela, si e dashur? Mirë, faleminderit, faleminderit shumë për ftesën. Të lutem, këndajësia ime. Mirë, si përprisja të vija, se t'kam ndjekur. E kemi folur bashkë, po nuk e qenë fare në Shqipëri. Jo, nuk kam qenë dhe tani përkohësisht jam, do iki prapë. Po se këto punët e këtyre artistëve këshu janë sezonale, do me thënë. Ja fillon, po thënë, kjo feza, kjo faza, kjo fe, këto festa, tu bra lëmsh, desha me thënë dy fjallë në një ko. Kjo faza e festave. E po s'ke faqë nga trove, se dhe shi faza e festave. Fë për fë, edhe ka shumë koncerte, është një jetë intensive. Po, e vërtet. Pasaj vinë këto muaj, do me thënë, marsi, prilli, që është qikë qëtësi që u mblidhni vetën dhe karikohen një për verën. Si e mendon këtë verën e 2018-ës? Do bësh plash, do mashtu? Mendoja se vera e vjeqme ka qenë shumë ngarkuar, po e se vjeqme është e papërballueshme. Me gjitha të, nuk duhet bëjmë edhe copë-copë, kështu që do mendojmë që ta... Të refuzosh diçka?
të relaksohem pak, sepse ka qenë shumë ngarkuar dhe dimri për mua, për shkak të projekteve të shumta. Që që në qofë se nuk relaksohem dhe të pushoj, të karikoj baterit, s'ka më fuqi pastaj. E po, edhe fituese e spektaklit madhe, Këngës Magjike, kështu që unë mendoj se tani me vërtet do të bjerë telefoni pa fund për të të marë për festa, për klabe, ku do të jesh të këndosh, kështu që mendoj se nëse t'jap një këshill, mos refuzo asgjë, thjetë rritë shumë çmimin. Mos thuaj kur, jo nuk vi, dua ta bëj pushim, po thjesht nëse nuk do të shkosh, rrit çmimin. Çmimi nuk rritet, thjesht vjet ai sa meriton. Ai sa meriton. Qëndron me këtë teori, domethënë. Më pëlqen që je kështu. Si më thuaj ndonjë thash të them të vogël për shembull mes këngëtarëve, si gjykoni këtë pjesën e çmimeve, të pazareve me njëri tjetrin? Për shembull, unë nuk mund të shkoj të këndoj për kaq lek kur tjetri kam dëgjuar që këndon për aq lek. I nuk ka një dhe fare se përse a lek këndon gjithë se cili, rëndësi ka që ti kur të shkosh një koncert dhe të mbushësh salën. Dhe të në momentin që ti e mbushë salën, mund të kërkosh të sa të duash. Po, të ka rastisur t'jesh në për koncerte për shumë dhe s'kanë që njërë sa duhet? Në fillimet e mija, po, më ka rastisur. Besoj se gjithve ju ka rastisur. Me gjitha të, edhe si kur t'je shumë e famshme, ka vënde që njerëzit për shumë mund të mos preferojnë muzikën të ndë. Duhet të dishe dhe se ku janë vënde që ti preferohesh më shumë. Ku shkon në për koncert të cilën këngë ta këndon? Por, unë jam një këngëtare që përgjithsisht imbuloj gjitha trevat muzikore, nuk jam e pozicionuar në diçka konkrete, pavarësisht se këngët dhe videoklipet e mija janë të muzikës e letë, në për eventimentet live dhe në për gëzimet familjare se që janë dasma dhe ditëlindje, unë përmbledhe repertorin e këngës popullore. Bravo, po, e kompletuar. Le të themi këngëtar muzikës. Çudia më e madhe ka qenë që pjesën e vetëm më të madhe dasmave kam veri. Më të madhen e kem veri. Po, më tregoj çik në një situatë fani, diçka për të qeshur që të ka ndodhur në për dasma. Me thënë drejtën, nuk kam pasur në një situatë shumë fani. Jo. Për sa për ta treguar. Nuk e për shembull që mund të kenë ardhur të kenë bërë foto me ty. Mirë, foto bën gjithmonë, po. Edhe për shembull mund të ketë ardhur një djalë mes dasmës, ke thënë o, Angela, majtë që telefoni bëj foto me këtë gotë. A faktikisht një dasë më në Pogradec. Kam qëndë me një shoqen time atë ditë, e cila ka shumë gjeshmëri në të pare me ponin. Me ponin? Dhe erdhe njerëzit për foto, po ne duhet iknim dhe ishën duke më të requr. Dhe unë thash, po mirë, me ponin nuk do bëni foto, dhe më lëshuan të gjithë me njerë dhe ju sulën asë shoqen time. Do e kemi ponin të ftuar këtu në studio dhe do e pyesim, zarrim të detajnë. Më lanë të gjithë më lëshuam për ty. Më lanë aty. Por, unë kam parë në Instagram, ke qënë live në Instagram, që bëjë me Sinan Hoxhën brënda në dollap, motër? Të kam parë ke qënë live stream brënda në dollap me Sinan Hoxhën. E keni parë ju? Pja, disa e pas kam parë gjithashtu, edhe unë. E gjithë më poshë edhe hymë, ja. Faktikisht në Amerikë nuk lejohet duani. Në Amerikë nuk lejohet duani? Në ambjendet e brëndshme, jo, azi kundi. A, okej. Se po thuja, si zlejohet se kanë legalizuar dhe marihuanën, do me thonë, jo, në bjede dhe brëndshme, jo. Dhe jashtë ishte minus 17 gradë Celsius. Kryqët ne të dy gjetëm një dollap, që ishte i hapur këshu me tavan lartë, tuk e disëve si ishte, një si derë, e kupton? Pa. Edhe hymë atje dhe... Duke pyrë cigare që të dy. E pyrë një cigare të dy. Edhe bët live stream në aty në atë moment. Po e bëm kotë, kalonim kohën që të bëjmë, bëjmë dhe një si kjo. E bëjmë dhe një si kjo. Se unë s'para jam shumë aktive me live video në Instagram. Me live-et nuk je aktive. Pse nuk je? Po, nuk jam, se duhet jetë në një gjë shumë këshu fani ose në një gjë interesante që ta bëj. Pse se ke jetë në tënde interesante? Po, beso që e kam personale më shumë se interes. E ke personale? Me që rafjala të jeta personale, na falin neve se kemi një pytje nga salla. Po, si nuk flet asë njerë për jetën personale? Ka salla s'po fos, po pyt njeri. Ti po pyet. Klau! Unë! Se nuk flet asë njerë për jetën personale? Sepse thjeshtë... Fakti që është jetë personale, është... Jetë personale. Po mi, një unazë e kete gishti, për shumë bu. Digjo, unazën në kete ti. Unë e kam të mami të unazën, sepse mami një ditë më kishtë parë në ndër si kur erdi nga Franca më takojë dhe unë e pyta me një unazë të gishti dhe thawat keqë mami që ke fejuar dhe unë i thash po. Pëse mami u zgjua. Edhe më tha, keqë mami tha të pash në ndër këshu këshu këshu. Jo, mami thash mlira ku kam unerva për këto gjë. Erdi mami nga Franca dhe ma ble unazën në vetë. Që t'jemi realist, unazë e ime është dhurat, për nuk është unazë fejese. Është dhurat, po jo fejese. Që se unë nuk jam fare fejeses, unë në qofë se martohem, do njerë, thjesht do martohem pa u bërë fejese në fillim. A, po, dasë më në keqef? Të veshë është fustanin në bartë? Jo, veçanërisht. Do të veshë është fustanin në bartë një ditë? Kush do të këndohë?
Në qoftë se do jetë ashtu siç dua, domethënë me njeriu që dua, dua ta vesh. Në qoftë se jo, s'kam ndonjë dëshirë të madhe. Hmm. Po dhe me atë që dua prap, edhe sikur mos bëhet dasmë, s'kam problem me pak fjalë. Po për shembull kur ti jesh aty në dasmën tënde në imagjinatat të tua, kë do ftoje të këndonte? Faktikisht në imagjinatën e time, në qoftë se kam bërë ndonjëherë, thjesht dua të jetë me ja katër veta kështu, ne të dy dhe dy të tjerë. Pa muzikë private. Pa. Po mirë, Angela Peristeri, përpos çmimeve që ke marrë, përpos faktit që fitove këmbën magjike, ke fituar Your Face Sounds Familiar disa spektakle. U mendoj po të bëhet ndonjë spektakël tjetër prapë do e fitosh? Jo, pse ja u bësa la vija sa fitova? Oh la la, fëmin, domethënë nuk e di domethënë. Domethënë, Angela kish konkurrente ishte Ori, nuk isha unë. Mhm. Mendoj që e meritonte plotësisht, por që edhe Kristi e meritonte, kështu që gjithmonë një del që e fiton. Normalisht. Është një çështje e fati, ha? Si duket Ori kështu si vajzë, vajzë mirë? Është një nga njerëzit më të mirë që kam njohur në jetën time dhe jam shumë e lumtur për këtë. Vërtet. Ndërkohë, ti në jetën tënde personale, si Amdhis, si një vajzë e thjeshtë, si Angela, pa mbiemrin nga mbrapa, si e? Si Amdhis nuk do thoja që jam dhe më e mira. Faktikisht nuk jam fare. Ulëm po pinim kafe një ditë edhe po diskutonim që të dyja nuk i laj menët. I kemi shumë bezdienët. I kemi shumë, me thonë, sfungjerin edhe atë i laqin e endve i kemi alergjit. Unë në përgjithsi kam bezdi gjithë punë të shpis. I ke alergjit gjitha punë të shpis? Letës kanë këto fshesën, fshesën me goren, këto plurat, gjitha. Kjo ndoshta sepse unë që në fëmiria marë muzikë, dhe gjithmonë dhe shkollën e mbaronin mbas dite, dhe prindrit e mi nuk mështë të më kanë lëndo njerë që të meresha me punë. Pastaj që 15 vjeç filloj karriera muzikore dhe unë nuk bërë asnjëherë punë. Nuk bërë asnjëherë punë. Megjithatë kam pasion shumë të madh gatimin. Ditë gatuash mirë. Po. Për mashkullin tënd gatuan? Do gatuaja, pse jo. Ha, sa e zgjuar, nuk të kapa në gabim. Më pëlqen. Bravo Angela. Se doja të kapja. Po ne kemi shumë mikesha këngëtare që nuk e kanë farë problem të thonë që janë të martuara, martuara okej, se martesa, që kujtë martes, muhabeti është bërë gja publike, por që janë me dikë që janë të dashuruar, nuk e kanë problem të thonë. Pse e ke problem, Angela? Përveç se asa që thash, që më pëlqen që gjërat i mbaj personale, më duke shumë si ters, kur e thua tjerve që jam me këta. Sikur ta marrin sysh. Sikur të marrin sysh edhe nuk bëhen gjërat mbarë postaj. Kështu që më mirë mbaj për vete, ta vë ty këtë slikshill, mbaj për vete. Po, po është çike vështirë për një personazh jo, publik? Ti mbaj gjërat personale? Besoj që jo. Edhe këto nuk të që dalin. Njerëzit në rrugë. Nuk është se frekuentoj shumë rrugë. Frekuentoj më shumë në ndetë edhe në ajër. Po. Angela. Ha, po bo, bra, tash, mos më pyet për këto gjëra. Mos më pyet për këto gjëra. Më tregoj çik 2018 si është për ty, çfarë rezervon këtë vit? Kemi disa plane të afërta. Që, videoklip të ri? Që kur t'i vi frymëzimi i Kledi Baitit, shpresoj që të filloj me nga puna. Kledi të lutem, se sot e mora dhe më tha prit se më tha se sot më vjen frymëzimi. Jo, jo, sutohet ashtu. Nuk kutohet. Ah, okay. Mhm. Nuk dua të zbuloj diçka për momentin. Kështu që do e nxjerrësh në një projekt të ri. Po, janë dy projekte. Do zhvishesh? Nga vera, them të zhvishem. Nga vera? Po jo shumë. Googleova për ty, se thash çoft një herë, nuk është se merret shumë interneti, që të të kapin keq apo të të sulmojnë. Më thon ti vet e ke shitur imazhin tënd në atë mënyrë që të rish në qetësi. Më thon ti ke talentin, ke muzikën, fiton festivale, fiton në shfaqje, por nuk është se merren me ty showbizi që të merr me thashë theme apo të të komentojnë. E vetmja gjë që komentojnë është që ke bërë një herë një set fotosh. Dhe ke nxjerr këmbët e tua, ke bërë një set fotosh me rroba shumë të bukura dhe mua më kanë pëlqyer jashtë masë shumë ato foto. Dhe kaq. Më pëlqen kjo lëvizja jote që rajrës, edhe zhvishesh. Faktikisht zhvisham po deri në një farmase, se deri në një farmase. Nuk më pëlqen shumë zhveshja e tepërt. Nuk të pëlqen. Jo. Tekun. Mhm. Se ka njerëz që ju shkon shumë shumë të zhvishen, tregojnë format e tyre. Kurse unë si karakter nuk jam shumë i zhveshjes, vetë nuk di e mirë, kupton? Po që të shoh të tjerat se kanë problem fare, nuk duken bukur. Të duken bukur, nuk është se i gjykon. Jo. Për shembull, për klipin e ri që do bësh, mund të zhvishesh pa KZ. Po, ja kënga që fitove. Po, është karakteri ajo. E çmendur. Po një besoj kësaj këngës të zhvishem aty unë për shembull. Do bësh në një klip kësaj këngës?
kam diçka në mendjen time, po s'dua të ta them. Nuk do të ma thuash? Jo, se po presi të realizohet, dhe po presi të përgjigjet të disa njerëzve që si kam marrë akoma. Kjo më lutë kuptoj që je shumë supersticioze. Dhe në qofë se si marrë, po jo, kur flasë për një projekt, duhet të kem të sigur që do bëhet, e kuptoj? Okej. Dhe pa marrë ato përgjigjet, si jam e sigurt. Okej, wow, okej, në regu. Se është një qështje bashkëpunimin në mes, e kuptoj? Aha, po bashkëpunimet. O, Maria ty, o, prit, publiku, do kemi Angela për istemi bashkëpunimet, këtë do doni të shihnit ju? Nuk jo prit mëndja. Nuk ne, mos më thuaj. Mos ka të bëjmë ndo një personaj të kulturës hip-hop? Ja. Jo t'hip-hopit. Nuk ne prit mëndja fare? Fare. Për të dyja bashkëpunimet, nuk jo prit mëndja. Janë dy bashkëpunimet. Okej. Me gjitha të në qofse këta njerëzit, në me thënë në qofse nuk bjem të akord, mund dalë dhe vetë, nuk është problem. Nuk është problem. E zotron s'kejnë, si dojnë që tjetë. Cilën këngë të ndë e këndojnë në koncert e njerëzit për mëndësh? Tani së fundë mi këngën e të shmëndur e këndonin. E të shmëndur, e? Gjitha dhe kërkonin shumë. E kërkonin një shmëse shumë. Por përgjithsisht ishe mbret është e preferuara e tyre. Ishe mbret në botën time. Prap do t'i lutem. Da shumëria, në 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 koncerti fundit që, jo koncerti, më falë, të kë festivali që ishe që fitove, të kënga magjike, ndo një pra pasken me artistët, sepse ka loje festivalisht që i apin pik njëri tjetrit, po duke edhe në këto pikët njëri tjetrit, fillo misit, armisit, hatërmbetjet. Faktikisht nuk apsa të kete hatërmbetje, sepse gjdo kur që merë pjesë në një festival ku djetë së mënyra e votimit, nuk duhet të ketë atë mbretje më vonë, sepse kur ti pranon të marrë shpjesë me këtë mënyrë votimi dhe në këtë produksion, atërë duhet të pranon gjitha kushtet që ka këtë festival. Kështë që s'kep se ke fare atë mbretje. E dytë amë pastaj ishte El Haj Dardan. Atë mbretje mund t'jen të pjesë a që unë mund të lajtë të ljue ty dhe pastaj... Zero pik. Po El Haj Dardani për shumbull. Nuk beson që është ndjerë keq? Nuk beson se është ndjerë keq. Nuk ka të reguar, do me thënë, një gjithë të tilë. Por, ta dha dorë në fund? Po, sigurisht. Të tha e meritove? Ua, si që pas kam bërë flokët. Ha? Ha? Bukur? Prit, motër. Prit, motër. Po, kisha dhe urime dhe përgëzime nga të gjithë kolegët dhe i falenderoj shumë, sepse se fundit ata më quen në maj. Në maj. Po, mi, ka të bëjt dhe kjo fakti që si shta urilë. Sigurisht që po. Mërë pjesë Aurela, unë s'marë pjesë, ja kam thënë erditit. E ke thënë? Po, po. Po mirë, Angela, ta një këtu në studion e Why Not, duke qënë se erdhe, unë të quaj personajin e 2018-ës, presë këtë vitë, do me thënë, nuk e di, falimderi që kishe kohën fizike të vijen studion tonë, si jam shumë e bindu që do kesh jetë shumë intensive tani, me gjitha këto fitime, me gjitha fitore, me gjitha trofe, për gatitu për një vit me lek, le ta quajmë. Edhe është momenti, nëse ke dëshirë dhe ti, të në knaj që pak publikun edhe rozën gjithashtu, nëse mundesht ta këndosh këngën tënë dhe fituese të këngës magjike? Pa tjetër. Falim derit shumë. Angela Peristeri, në këto momente dhe këngën e të shmandur. Bye.
Më pëlqen, më pëlqen. Më shumë i pëlqeu publiku, çfarë vetë reaguar. Kjo ka rëndsi. O zot, na bët për të piruj na bët. Hajde gëzuar. Do uji zemra. Why not? Why not? Do uji, why not? Kusë gëzimin tuaj po e kthej të mushme me ujë, ka thënë Veroxha. Tani Angela. Do të Okej, është momenti për publicitet këtu në Why Not edhe do kthehemi pas pak. Me lojën me Angela Peristeri. Tani, këtu në Why Not është momenti që do bëjmë pjesë, do bëjmë lojën tonë që kemi pjesë të programit. Pa. Dhe me që ishe në Amerikë dhe ishe futur me si Nan Hoxhën brenda në Dollap. Ne pamë çik ato emisionet në Amerikë çfarë lojra bënin. Dhe me që ti ke fituar Your Face Sounds Familiar, që është një lloj spektakli që ka për bazë të imituarit, tham, okej, do bëjmë një loj që ka për bazë imitimin. Tani, jemi gati për të luajtur lojën tonë, Angela Peristeri. Nuk e di kush këngëtar, kush artist do të qëlloj dhe nuk e di se qa këngë do të këndosh në rrotën e muzikës. A është gati rrota? Okej. E para është, le mund ta lexosh. Britney Spears me këngën Globi rrotullohet. Globi rrotullohet. Wow. Oh, wow. Oh baby, si mund ta këndoj Britney këtë këngë? Hajde një herë. Brit. Në përvjetorë të ditë lindjes tënde, ke blodhura të mbit avullin, dhe mbit i styre një glop të vogël, shokët e kënës jam, baby. Ishte fix! Okej, okej. Kaloj me rota e muzikës ju lutën, sa pëlqen kjo rota. Rota? Si këto rota të kërësit. Si rota e fatit. Si rulet. Kush është artisti radhës dhe titulli i këngës? Oh no. Okej. Jo, kjo shumë e vështirë, Roza. Aleksandër Gjoka dhe kënga e mamica? Por tani, i kaj që ka të grindin Aleksandri, e ke parësysh. Sandri, më falë, ti e shumë i mirë, unë e di që së të bëjt dotë, po. Do mundohemi, me këngën mamica, mi gjitha. Do mos për këngën mamica, nuk t'imagine do të fare. Um.
Oh, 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 mamita, më të mënd me ato cita. Gjithë që teti ti përqen. Oh, oh, ti mamita, sa shumë të tunden cita. Duke shyllë ti kur kërcen. Bravo, bravo! Angela je madhe. Si sa po vërtetove, po, jam dakord me ju. Qo, fix, fix! Sa po vërtetove që e ke merituar atë çmimin e madh të spektaklit me imitimet. Okej. Okay, kjo është një gjë fani, a? Normalisht, normalisht. Edhe unë thash, okej, okay, këtë lojë do bëjmë atë që fitoi atë spektaklin e imitimeve dhe kisha piketuar këtë lojë për ty. Nuk besoj që ringele tatër njerëj ose kjo është një gjë që faktikisht bëhet në gjithë botën, unë kam parë edhe në Greqi. Edhe në Greqi e kanë këtë lojë loja. Po pse jo? Po që, why not? Edhe mua zëm ngele çati fare sikur të më imitonin. Ajo është fan, është kënaqësi. Okej, tek rrota e pastaj dhe diçka. Këngëtarët që imitohen nga të tjerët gjithmonë kanë diçka shumë të bukur dhe të veçantë, prandaj imitohen nga të tjerët. Sepse më thonë mund të kenë edhe këngëtarë që pak a shumë janë të gjithë një lloj, edhe disa nuk kanë diçka të veçantë për të imituar. Një grind, një ngjyrëzëri, një veprim, një gestikulacion. Rrota e muzikës. Eli Fara. Telefonat zemrash. Nice. Telefonat zemrash është kënga e të ndjerit Francesc Radi. Po, me Mariza me Ekonomin. Me Mariza Ekonomin. Po, këtë si ta bëjmë i motër. Me Eli Farën. Tani që flas me ty. Po, se do të impostojmë se këta janë zëra shumë të vështirë që më ke vënë. Tani që flas me ty, o babi, në duar mbaj fotografi, bashkë me ne është edhe mami, më pu tha jo, më pu dhe ti. Kap dhe të Mariza, të ndoj, kap dhe të Mariza. A Mariza është në kohën të këngë, më duke. Mariza është këngë Mariza, të ndoj kjo. Dalim nga loja ashtu. Okej. Okay. Kalim të kënga tjetër, të artisti tjetër. Jika, unë një rëpafshim. Mos më shtriva, Endri mos më se shajnë në Facebook, asë në Instagram, po të them publikisht. Endri Prifti, Konte Party Rock. Konte Party Rock duke së është kënga klasiket. Konte po, është Andrea Bocelli. Okay. Po, ta marrë ndë da pjesë njërë. Për këta. Endri, unë dua të të ftoj dhe ty në emision, dhe kur të ftoj ty, mund të imitosh Angelën. E themi që tani. Pa tjetër do e ke mendi se është një personaj shumë simpatik. Kështu që... Dhe gjo, këta që më ke zjeja janë këngëtar shumë të mirë. Dhe miqë të tu, Bigjita. Dhe Bigjita e miqë shumë të mirë, po... Tani, unë s'mund të imitoj fani, e kupton? Është i veçantë, Endri. Endri është i veçantë, kështu që... Endri Prifti në atë kryqin të kë vapi me këngën Konte Party Rock. Po s'ka ma shumë. Më të imaginosh? Nuk... Konte ve Party Rock Paesi Que jo lo so Se në shkatrove fare! O, sa kam qesh! O, sa kam qesh për hajër. E, a këshu në shkoft kjo 2018 me të qeshur. Mi, pa kur të më bëjnë kry gjithë më këngëtarët mua. Regoj unë ty. Okej, me që deshe Marizën. Mariza, me ne jemi dy Shqiponja. Ne jemi dy Shqiponja. Shumë vështirë kjo. Deshe i këngë me shtrirje për Marizën. Me shtrirje. Se ka shumë blera të mëdha vokale. Ka, vërtet. Është një këngëtare shumë e mirë. Ose ka zërë shumë tokë, ose ka zërë shumë trash. Nuk e di. Mariza, një gjë shumë e veçantë që bën Mariza, se në strofë është gjithmonë në regjistër të hollë dhe pastaj buçet, shpërthen. Malin. Me që atë do mundojmë të bëjë këta. Ne jemi dy shqiponja, tyrum, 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 tam. Qëfar toni ju shqiponja, tyrum, tyrum, tam. Fantastike, Angela! A kemi më nga rrota e muzikës, apo e mbyllim me këtë? Shpesim që mos kemi më nga rrota e muzikës. Jo, nuk pas ka më, e shof që nuk për lëviz dhe asë rrota, që ndrojmë aty, që ndrojmë me kaq. Angela, nuk, yes!
Angela që është vënë jashtë masa shumë në siklet, se duhet të imitoj këngëtarë, po vetëm këtu në Shqipëri kemi këto komplekse neve me njëri tjetrin. Jo, besoj që këngëtarët që ranë, vetëm ti shqyrë që ti këngëtarët që ishin në rrotën e Fatit, nuk i du ngele datri, se i njoftë të gjithë dhe janë të gjithë për kryer, kështu që... Le të themi një... Më falë, se më shmësu Dora. Sa duja të doja, së mundja profesionale. E kemi mikrofoni këtu, këmbaj me dhe atë Loren. Angela, falimderit shumë që ishe pjesë e misioni. Ishte kënaqësi shumë e madhe për mua. Edhe me që jemi në filimin e 2018-ës me këtë puntatën, dua një urim nga ana jote për të gjithë ata që ndjekin emisioni Why Not, që ndjekin Ora News. Juftoj të gjithëve në 2018-ën që të ndiqni Rozën dhe Why Not, sepse është një nga emisionet më të bukura sot për sot. Ju uroj një jetë, një vit të lumtur, që të realizoni gjithë dëshirat tuaja, dhe duhet të jeni vetvetja, sepse duke qenë vetvetja gjithmonë do jeni të lumtur. Birgjeta, Angela Peristeri, faleminderit shumë që ishe pjesë. Ishte kënaqësi. Është momenti tani në Why Not, duke qenë se është puntata e parë e 2018-s, unë kisha një kënaqësi të madhe ta filloja me atë energjinë pozitive, me një energji inocente, do e thoja, më të pastrën që mund të ekzistojë, me energjinë e fëmijëve të vegjël. Prit, prit, prit! Dua të falenderoj patjetër Olta Dance Studio dhe klasën e saj mosha më e vogël që kanë ardhur në studion tonë të kërcejnë koreografinë e tyre të përgatitur. A jeni gati, kalamaja? Pa! Oh, her eyes, the stars look like they're not shining. Her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful. And I tell her every day, oh, oh, yeah. I know, when I compliment her, she won't believe me. It's so sad to think that she don't see what I see. And every time she asks me if I look okay, I say, when I see your face, there's not a thing that I would change. Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. Cause girl, you're amazing, just the way you are. Oh, her lips, I can kiss them all day. Change. If perfect was just searching for this, just need to say I don't. Don't even bother asking if you, you look okay. You know what I say. Stays for a while. This girl, you're amazing.
Që shkojnë edhe përqafojnë prindrit. Bravo! Ishit shumë të mirë! Bravo! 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 Okej, unë kap qef që ti restoj të gjithë gocat të vogla në bazë të gjatësis. Kush është më e vogla? Amara? Unë! Hajde, Amara! Hajde këtu? Amara këtu. Tiri këtu, rini resht. Resht, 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 resht. Hajde këtu e vogla. Këtu, këtu, këtu. Hajde këtu, këtu. Okej, bas disa sekuencave të vogla të mundit, po kështu ndodh kur jemi fëmijë të vegjël, unë do i pyes që të gjitha gocat me radhë si e kanë emrin. Si e kemi? Amara. Amara, si e kemi? Arja. Arja, si e kemi? Iari. Si? Iari. Iari? Po. Hillary. Hillary. E paske Hillary si Hillary Clinton, apo jo? E tojnë e mamin e të babin. Aaa! Ti se ke emrin? Bora. Bora? Noemi Deda. Noemi? Pa. Noemi? Matina? Matina! Ajla. A? Ajla. Ajla? Pa. Ajla, me jo? Me i. Me i? Ajla. E ke fiksim të ta thonë emrin me i, jo? Hajde këtu! Ndim, okej, okej, hajde këtu. E da unë duaj një mikrofon. O, zot, mikrofon për të gjitha. Në qipa e dua. Hajde këtu. Okej, ti e ke emrin? Amara. Amara. Amara, sa vjetë që? Tre. Tre? Si e kalove vitin e ri? Shumë mirë. Sa bërë për vitë ri? Bleve një dhurat. Bleve një dhurat apo të bënë? Lëpirëse. Bleve një lëpirëse? Po. E bleve vetë? Pa, jo, ma blevi baba gjyshi. Ta blevu baba gjyshi? Po. A u londa me një lëpirë se ke gënyu gocën? Vetëm një lëpirë se? Po. A, okej, po ti zemra vogël, qa të blevu baba gjyshi? Qa të mori baba gjyshi? Prit, kamera, këtu. Katër kukula. Katër kukula? Po. I kete shpia? Po. Si e ka në emrin, i ke dhënë emra kukullave? Po, një Ana, edhe qitra Ana, edhe një Elca, edhe një Elca. Ana, Ana, Elca, Elca. Po. Ku, je si lumirë ti gjatë viti që erdi baba gjyshi të bëri dhurata, ha? Po. Ajde ti zemra vogët. Si kishe emrin ti zemra? Bora. Bora. Duhet të themi që Bora është gjithashtu vajza e mikeshës time, Orgesa Zajmit, që e përshëndesim. E diti që mami jo të është këngëtare? E di. Qa këngë e mami të pëlqen? Po, baba gjyshi. Baba gjyshi për vitë të rritë, solin dhe një dhurat? Në solin një poni me plastelina. Poni me plastelina? Ishte një kal poni? Jo, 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 një poni me plastelina lë kaqë. Aha, po ti zemra, që të soli plaku viti 3? Plaku viti 3! Si thua ti, baba gjyshi? Po, baba gjyshi viti 3. Emrin e kisha? Noemi dhe ta. Noemi, që të soli baba gjyshi? Një kukull. Një kukull, ti beson të baba gjyshi? Po. Edhe të soli një kukull? Po. Si avur emrin kukullës? Si ke vënë emrë? Jo. Nuk i ke vënë emrë. Që bërë për vitë ri? Qa bërë për vitë? Këtej, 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 qa bërë për vitë? Ha, po të ndimon shoqa, qa bërë për vitëri? Bërë... Luajta me kushurirat. Bravo, shumë mirë. Qa të soli baba gjyshi? Me soli një kukull lala. Një kukull qa? Një kukull lala. Lala? Pa. Ja ke vënë emri lala kukullës? Pa. Qa bërë për vitëri ti, qa bërë? Loza për vete. Loza për vete? Pa. Me fishek zjarë? Pa. Po fishek zjarët ishin bërë. Ishin fikur. Ishin fikur fishek zjarët? Pa. Kush i fiku? I fiku aji po aji që ishte... Aji që ishte në... Aji gjallë i fiku si se zjarë. I fiku. Po mi kush i plasi? I plasi ndo një njeri tjetër fishek zjarët? Jo. Ti nuk plasi fishek zjarët? Jo, më s'ka blerë busi si se zjarë e unë do i përplasë. Do i përplasësh? Pa. Do i përplasë i fishek zjarët.
Ti e, hajde këtu, hajde te Roza. Hajde, hajde, hajde. Aman, aman. O, di që fa morën për vitin e ri? Ku ka parukjere? Qa mori për vitri parukjere? Ah, kukla. Ku ka parukjere? Kukla parukjere, qa do të thot ajo? Kukla parukjere, është një parukjere si krem flokëteve të bën make-up. Të bën make-up? Të bën... Qa bën? Ajo të bëjmë flokët nëse i ke më shumë se që duhet të gjata. Ti pret? Po. Po mirë, ti e sjell mirë gjatë vitit që të soli? Po, dhe të bën make-up. E kap qa është kapi? Kapi e... Oke, hajde këtu. Hajde këtu, hajde, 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 hajde. Hajde, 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 rikëthu me këshu me fytyrë nga kamera aty. Delim buzët, në fakt, kjo gota vogël këtu më tha, kur të vinë emision, tha duhet më pritë, më zirë para. Tha, kur të më lyesh buzët, kur të vitë emisioni, tha duhet më lyesh buzët. Rini këtu, mos e zini kamerën. Shime sa qef e ka, me zi po pretë. Ti si e ka festove vitin e ri, u kënaqe? Qa bërë, qa bërë për vitë e ri? Hëngre më bëllësira? Hëngre baklava? Po gjelë deti? Po, bëkshme... Bëkshme... Edhe njërë? Ja kam lyre skandal. Ditë lyre mirë, serozisht. Hajde këtu! Hajde këtu të më përqafosh! Kjo është e vogla që vdes për përqafim. Tani, do më tregosh? Amar, hajde këtu. Se unë kam një pyetje, se këta kujtënë se shpëtuan nga unë. Kush është? Zemra, hajde këtu? Se jam edhe me ty. Prit, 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 mos u këthejni me kuriz, me fty nga kamera. Bravo. Hajde këtu. Tani edhe ty zemra duat të pyes. Si a kalove për vitin e ri? Mirë. Mirë, ti beson të baba gjyshi vitit të ri? Po. Do të mua. Beson të baba gjyshi? Jo? Se nuk beson të baba gjyshi? Se... Nuk e ti. Do atë të bëj një pytje mi disnesh. Do më trego si ke lindur? Si ke lindur ti? Shumë mirë. Kjo duaj. Kjo duaj. Bravo. Ti e di si ke lindur? Pa. Si? Shumë mirë. Shumë mirë. Okej. Hajde këtu. Hajde këtu. Më trego. Po e ti e di si ke lindur? Mirë. Më duke se gjithë do thonë shumë mirë tani, se kuptuam. Nuk, kur ke pytu mami dhe babin si ke lindur, që kanë thonë? Me lue buzë. Që kanë thonë mami me babin? Ama... Ama... Ha, si ke lindur? Nga lindur mirë. Ke lindur mirë. Nga ke lindur? Do e vëzë muzikë? Nga Tirana. Nga Tirana ke lindu? Do e vëzë muzikë? Do të avejnë muzikën? Do të avejnë muzikën, do të avejnë. Ku ke qënë ti kur ke lindur? Në Tiranë. Në Tiranë? Zemra vogël, kush është? Hajde këtu, hajde këtu, hajde. Do të lyej buzët e mua? Do t'i lyej buzët edhe ty. Hajde këtu, zemër. Ajla, edhe ti zemra vogël. Në tregoni për shambot. Ti e di si ke lindur? Nga barku i mamit. Po ti, disi ke lindur? Nga barku i mamit. Më duke se një përgjigje thot njëra, nuk e thot tjeta, dhe kjo se ka mundje fare, unë duat të kap këtë. Ti e mëjnë e kishe? Martina! E ke pytu mami dhe babi, si ke lindur? Shumia. O, po shpep, që qeshni me mua? Kush qeshni me ty? Nuk po qeshni? Ti! Po, nuk po qesh, unë po kënaqem. Unë po qesh se po kënaqem. Po mirë, po telefon, ke? Po. Telefon, apo ka mami me babi? Kam një të vërtet, një lodër. Një të vërtet dhe një lodër? Po Facebook, e? Ja, kam tablet në shpi. Kush ka Facebook të familja? Ashtë një. Ashtë një? Ashtë një i Luka. Asë njëri nuk ka Facebook. Do më tregoni të gjitha se qa do bëheni ku të rriteni? Aja, ashtë një me bushkuq? Po, qa do të bëhesh kur të rritesh? Këngëtare. Këngëtare, qa do bëhesh kur të rritesh? Këngëtare. Edhe ti, këngëtare? Qa do bëhesh kur të rritesh?
Avokate. Avokate. Këngëtare. Këngëtare. Më duke se ka kuptu që me këngëtare bëke lek sot për sot. Qa do bësh kur të rritesh? Qa do bësh? Police? Dëgjova si kur the police. E di qa do bësh ti kur të rritesh? Për qafuse. Hajde më për qafo. Okej, tani do mbidhemi që të gjithë se do mbyllim emisionin. Hajde këtu. Amara? Hajde këtu, Amara? Do themi që të gjithë në një kohë. Why not? Okej. 1, 2, 3. Why?